You were pushing a bar from Kiara's. See, still here? Pushing a bar from Kiara's. Pretty man. Il est rentré, bon, mais pour du vent, hein. Oh, babouchi! Oh, lui, babouchi! Je sais pas, je sais. Bah, elle est bien, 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 bien. Il est baba, t'as vu? Non, pas, je demande pas. Ah, baba, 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 hein? Tes, mirë më dha njani, tes ta jeve Luiz Baba, tha që të është Luiz Baba, tes jam Luiz Baba. Baba, me dy princesha, tes, tes, kam dy drita dili, tes, dy. Po, unë do arrojën fare, po nese. Kush, pa këshu vinë zemër, na zëvëndsoj, në kuptën, ty të zëvëndsoj, ja, me në imë zotit, ma sanaj, te, i baj me në qapaqullë. E si të venosin emrin qapaqullës, të, qapaqullës emrin, ha, A bëjmë me referendum, si të keni qef jo. Ky fëmija kam pa në kjarës, fëmija normal, ashtë fërdi dashnisa dhe do jetë.